bless the tenth. Oh. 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 Torpion. Oh. Torpion. No, I mean that. No, I'm not. Ik bra. Hoje é por vir. Ai, mano, que louco, né? Ai, não. Ti torpias, mano. Ik bra. Pesa daqui, ó. Tu contas a... Ah, eu tô botando na pesa e dá-te 3 minutos, mas pá, que não. Ik bra. Pota, ó. Jo. Vala, pota, ó. Hoje é por vir, ó. Nada? Jo. Nada? Jo. Këtë mos tuni vazhdon nuk ja ki dhon pak Jusufit. Ik. Vova merë. Jo. Merë morë. Morë po ta jap merë hoj. O jo. Pse? Un po them jo. E pse? Po s'po du ik. Po pse s'po du? O ja. Vova. Mi como é que Asa mierda. Sekondin e fundit. Mora ku me ta fut shuplon. Po bim pasha kolon. Edhe ki me shly lojena? Ha? Ki me shlyja? Ki me shlyja? Ha? Qeke boti u kontrasti. Qysh para me u kazi fmije. Po më thirën telefon. Haj se t'kallzoj. Kallon. Haj se t'kallon. Ej, bulishi mi, shumë t'ila mi. Hazmer. Jove nana dhe, pse pes po heci une dhe pak, pse s'po heci dhe pak une. Nuk ko për, adin, farë se mos falë për pali dhe e kanë flisht lojen, bashkë mire kanë bo. Po spongon, që to vëtë mështë që kanë bo. Po, po që atu shë kanë bo. Ani që kanë që spongon, ta shë kanë flisht lojen, ha? Qa, sot të ngojt. Qa vë dynë të më ngojt aty? Ha? Qa vë dynë të më ngojt ti aty? Ta shë o gjyna, po të kalzoj, valla gjyna. Valla gjyna, valla gjyna, është gjyna! Da, ajtë vëzëm një provoje, vëzëm një provoje. Ik, ik! Ik se nervat më bonën që një saat qëtu. Oh! Vinë shumë. Pa more unë aty! Nese që e gumar levelin, plas, kop. Ha dhe gjeta. Shumë dash.
Shka pun gut na dhe une, mire ka të slow down, pëthot. Nga dole. Sepse po të hyri njëherë, nuk të të dil, më. Të dole se trop. Po dhe balonat, po. Me balona dhe me glapar duhet. Po thu? Po. Prill! Prilli! Prill! Sa po plosh gjenë ku ta? Që ti mërë e vesh? Prill! Ha? Prilli! E! Shka? Sa ku shka e të thonë? Vesh mërë se nuk o fjallë në dyta? Prill! Prill! Shka? I ka ty! Prill! Pill!